situata paraqitet e rënd në spitalin infektiv, ku janë shënuar 4 humbje jete në 24 orëve të fundit. Mëngjesin e sotëm ka ndruar jetë një vajzë re 21 vjeçare, e cila ndodhej në terapi intensive e intubuar, si pasoj e simptomave të rënda të COVID-19. Gjendja e saj u rëndua në mënyrë të menjëhershme si pasoj e tromboembolisë fulminante dhe pavarësisht përpjekjeve maksimale të stafit mjekësor, e reja që vuante nga sindroma metabolik nuk arritën të mbijetoj. Gjatë 24 orëve të fundit e kanë humbur betejën me COVID-19 edhe një qytetare 49 vjeçare nga Kruja, e intubuar në gjendje të rëndë prej 11 ditësh, dhe dy qytetarë, 56 dhe 67 vjeçar nga Tirana, të intubuar. Vijon të ketë shtrime të reja në spitalin infektiv dhe situata paraqitet shumë serioze. Aktualisht janë të shtruar 88 pacientë, 12 prej tyre janë në terapi intensive dhe 4 janë të intubuar dhe gjendja e tyre është shumë serioze. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 361 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 85 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 24 raste në Tiranë, nga 6 raste në Shkodër, Kruj, Vlorë, 5 në Tropoj, 3 në Elbasan, nga 2 raste në Durrës, Kurbin, Lezhë, Mirdit, Kolonj, nga 1 rast në Has, Berat, Kamës, Pogradec, Ura Vajgurore. Në 24 orët e fundit janë shëruar 29 qytetarë, duke e quar në 2091 numrin e të shëruarve që nga fillimi e epidemisë. Në vëndin tonë aktualisht janë 1560 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Durrës, Kruj dhe Shkodër. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje edhe një herë bizneseve e institucioneve të zbatojnë me korrektësi protokollet e sigurisë në punë të miratuara nga autoritetet shëndetësore, kur është e mundur të lejojnë punonjësit të punojnë nga shtëpia për të minimizuar kontaktet mes tyre dhe përhapjen e infeksionit. Në rast se dyshoni se jeni i prekur me COVID-19 apo keni patur kontakt me persona të prekur, izolohuni. Në rast se keni shenja të sëmundjes, telefononi në numrin e urgjencës kombëtare 127. Telefononi në linjën e gjelbër 0800 20 20 për këshillim psikologjik apo çdo informacion tjetër rreth COVID-19.